Në munges të kuorumit, ka dështuar të mbahet mbledhja Komisionit e Timor, parlamentar për rezervat shtetërore, ku pritet të diskutoheshin kërkesat për sjellje të dokumentacionit. Aty munguan shumica deputetëve opozitar, për çka reagoi deputeti i vetëvendosjes, Dritoni Hyseni, i cili tha se mos prezenca opozitës në këtë mbledhje tregon se nuk janë të interesuar fare për këtë çështje. Por shpejt mori një kundërpërgjigje nga nënkryetarja e komisionit, Valentina Bunjaku, e cila tha se opozita ka pritur pushtetin 4 muaj për këtë çështje dhe se kjo është hera e parë që ata mungojnë. E, kur nuk munguan as pozita e as opozita, për plasjet me styre ishin kryefjale.